mbroma, përpara 12 ditësh në televizionin Rai 3 është transmetuar një reportazh i Shqipërisë që hidhte dyshime shumë të forta për qarqe kriminale mafioze, mund të themi, të lidhura me qarqe politike. Janë përmendur personazhe të njohur nga ne, Beketi, Edi Rama, Olsi Rama, vllai i tij, sekretari i përgjithshëm Egjë Llagaçi, Meloni sigurisht si një nga firmatarët e marrëveshjes për kampet e refugjatëve në Shëngjin, dhe sigurisht nuk kanë munguar teoritë e konspiracionit. Ka pasur njerëz që kanë hedhur dyshime, madje edhe në studio të njohur e televizive, se ky ka qenë një operacion i financuar dhe i udhëzuar nga Erjon Veliaj. Ka të tjerë që interpretojnë ndryshe, si një përpjekje të majtës italiane për të goditur Gjorgja Melonin, që është e djathtë. Por gjithsesi, për të folur për këto edhe për histori të tjera të ngjashme që ka pasur në të kaluar me raportime të medieve të huaja për Shqipërinë, kam një njohës shumë të mirë të botës së nëndeshme shqiptare, po dhe të politikës shqiptare, drejtorin e informacionit në televizionin Shiak, zotin Basir Çollaku. Mirë mbrëmë, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. E ke parë, besoj, si të gjithë ne, edhe ti atë emision? Sigurisht që po. E kam parë, kam ndjekur gjithë produktin e transmetuar deri tani. Kam takuar dhe gazetarin që ka qenë në Shqipëri. Motorën në kohën e përgatitjes së materialit të tij. E biseduar rreth asaj çfarë ai mendonte se do të bënte në këtë kohë të qëndrimit në vendin tonë. Edhe sugjerimet që unë i kam përcjell, duke ditur se ngjarjet në Shqipëri natyrisht që njohin më mirë se sa kolegët tanë që vinë këtu. Një nga sugjerimet që unë i kam përcjell, që ai besoi e ka marrë në konsiderat mirë, ishte të merrej me çështjen e trafikut të drogës në Shqipëri, që është për cilat vite po flasim? Jo, kjo është një se Raje ka goditur vazhdimisht po, të qeveri, edhe në vitet e mëparshme, 2018-2019. Këtë drejt, ka qenë edhe Italia Uno, Lejenet, që kanë bërë një emision më herët, të gjidue, me këtë histori është marrë të gjidue, që nuk e ka përcjell të plot, e ka ndërprerë, aso kohë, duhet të teksojmë këtu, këto histori, edhe media italiane, edhe ato gjermane, për të cilat unë jam në DNI, paktën në ardhet e tyre, për këto histori të trafikut dhe të lidhura me qeverinë, Dritan Sakani ka qenë, le të themi, njeriu kryesor, denoncues, kallëzues, jo vetëm ajo që ai bëri në shtator të 2015, në nëntor 2015, si intervista që unë kam bërë me të, në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë, por edhe me të huaj kanë shkuar shpesh tek ai, pra italian, gjerman, zviceran. Ti marrim pak me radhë gjërat, para njërë më thatë që ka pasur një emision të ndërprerë, ose jo të transmetuar plotësisht Rai 2. Ishte po, Rai 2, kur ka ndodhur dhe për çfarë bëi fjalë? Ka qenë pothuajse e njëjta histori. Pra lidhet e trafikut të drogës. Lidhet e trafikut të drogës, përfshirja edhe kjo e Agaçit, e generalit të guardias. Kujtojmë që Zakani ka qenë denoncues por edhe për generalin, generalin Lizi. Lizi në këtë shefin e Interpolit në Shqipëri në 2014. Shefi Interpol Romës dhe këtu ishte edhe generali guardias. Pra, nuk është vetëm Lizi. Janë edhe punojës të tjerë të ambasadës italiane, pjesë e sa shoqërie të përfituar se më vonë të 30.000 metrëve katëror në Bregdet, në pyllën e Sodës, në Vlorë. Një sekundë, nga... se kjo këtu filloj teori e re, se unë po prisa të flisë për censurën në Rai 2, tani po thuaj që personeli ambasadës italiane kanë qenë dhe punojës të ambasadës është i përfshirë dhe përfituar fondacionit, pra fondacioni që ka krijuar generali Lizi të sjarin për publik. Atëherë, ky fondacion është krijuar nga Lukas dhe Marco Eftimiadi, janë dy shtetës italian më pas të larguar në Itali, të cilët kanë qenë klient të Angel Agaçit në zyrën e tij studion ligjor. Me origjinë shqiptare të dy duhet. Po, të larguar. Më pas të larguar, pra pasi ka mbaruar kjo operacion, pra, le të themi profesorë ligjori të cilëve deri në 2013, siç thekson vetë sekretari i përgjithshëm i Këshillit Ministrave Zuli Agaçi, ka qenë ai. Dhe më pas është tërhequr nga kjo profesim për shkak të detyrës së marrë. Pa njerëz kanë pasur probleme me ligjin. Nuk më rezulton shoqata e krijuar apo fondacioni siç thonë ata gjëja për shkëmbime kulturore. Unë quaj shkëmbime trafiku. Që kishin avokat Agaçin, kishin probleme me ligjin, kishin interesat kuratore thot diku Agaçi në shpjegimin e kërkuar rreth këtij objekti. Dhe më pas është Agaçi që i thot Fabrizio Lisit që 30.000 metra tokë do jepen nga Artur Shehu. Dhe garancitë, si shtot edhe generali në reportajin në Rai 3, për këtë individ, ja jep Angel Agaçi. Unë nuk e njëja dhe Angel Agaçi ishte njëri i besushëm, sepse ishte sekretari i përgjithshëm i Këshillit Ministrave.
Dhe 30.000 metra. Po ata njihen edhe më parë, natyrisht që po, natyrisht që po, natyrisht që po. Unë besoj që edhe njohjet po e... si lidhen personeli ambasadës italiane me përfitimin e këtyre 30.000 metra. Duke qenë se Lisi pra, ishte general i Guardës, si shef i Interpolit, pra ishte një zyrtar, zyrtar i lartë që kishte lidhje profesionale dhe zyrtare me ambasadën, duke e veshur fondacionin me shkëmbime kulturore që bëhet me vendin fqinj. Këtu kanë përfshirë për ta bërë sa më serioze dhe sa më të besueshme për objektin si përfaqësor, pasaj çfarë donin të bënin. Edhe dy punojës të ambasadës, mos gaboj, diku në arkiv duhet kemi dhe emrat e tyre që duhet si antar bordi. Veshim si pjesë e këtij bordi të këtij fondacioni. Dhe presidenti i këtij fondacioni ishte generali. Atëherë edhe një herë t'ja përmbledhim publikut. Një general vjen së pari në Shqipëri për misionin humanitar të vitit 97, kur ishte pjesë e Guardia di Finanzës, pra e policisë financiare italiane. Po, deri vonë ka qenë generali general Guardias. Para... Dhe më vonë njëti general, vitin 2014, vjen pasi Agaçi bëhet sekretari i policisë. Dhe njëti general arrestohet edhe në Itali. Është arrestuar edhe në Itali, po, dhe njohen me Agaçin e ka nga Italia. Sigurisht që po, nga Itali. Dhe në 2014 ky është personi që kontrollon azgjësimin e fushave të kanabisit dhe thotë Shqipëria ka personi, le të themi, bekues i raporteve ku në Shqipëri theksohet se është azgjësuar 99.2% të parcelave të kanabisit, ndërkohë që në Shqipëri në atë kohë nga një raport tjetër i ndërkombëtarëve edhe i italianëve ishte diku te rreth 200.000 hektarë i mbjellë me kanabis. Se ku del kjo 99.2 i zgjësuar, dhe duhet kemi qenë dy herë të mbjellë. Po ky Lizi futet në konflikt me Zagani, kur Zagani fillon të zbuloj fije që e çojnë tek Tahir. Natyrisht besoj se po, sepse edhe Ana Poxhi ishte drejtuesja e misionit interforces në Shqipëri, edhe Michele Grillo, pasardhësi i saj, po në Shqipëri që më pas u bë, le të themi, burim i një skandali mediatik të rëndë të pajisjes përgjuese MC Capture, e cila nuk u sekuestrua dot as nga policia jonë, atë kohë ka qenë në Haket Çakov, drejtori i përgjithshëm, po u strehu në ambasadën italiane. Kishte përgjime shumë interesante të bëra privatisht, sepse bashkëshortja e Grillus kishte një biznes pajisjes përgjimi në Itali. Tjetër teori konspiracioni kjo. Domethënë, një pajisje përgjimi e përdorur në mënyrë të paligjshme në Shqipëri, strehohet në ambasadën pati, italiane. Që pati hetim aso kohë, dhe pajisja nuk u sekuestrua nga autoritetet shqiptare. Adresa e saj fondore, ambasadën italiane. Adresa e saj fondore ka qenë ambasada italiane, edhe zyrtarisht e konfirmuar kjo nga ekipet hetues e hetimit rreth kësaj ngjarje. Ne i bëjmë të huajt neve këto punë? Të huajt çfarë s'na kanë bërë fatkeqësisht, por ne të përpiqemi të shmangim sa më tepër. Ti rikthehemi medias. Ju përmendët një rast të 2019-s, më thatë në Rai 2 që një emision që duhet të vazhdonte nuk ka vazhduar për Shqipërinë. Lejen e bëri një pjesë italiane, por jo në këtë përmas, si thoshte dha ta lanë shumë material jashtë vëmendjes, që ishte një peshë të konsiderueshme. Po mirë, kanë lënë jashtë vëmendjes se ashtu e kanë gjykuar si gazetar apo se kanë qenë nën presion. Ata erdhën takuan edhe ministrin, i morën edhe një version ministrit, ndoshta kjo ka qenë një vaksinë që nuk e ka bërë fort të shëndetshme publikimin. Se të vaksinën ta ministrat tanë, kur i merë një të gjistë? Këta që shojmë ne, po hyrën zyrë, nuk del bosh. Ne të dy e njojmë Zaganin. Natyrisht, merita është e para jote se ti e ke intervistuar shumë më herët se sa unë nuk merë shafare me gazetarinë atë kohë, po unë e kam intervistuar në vitin 2021, dhe im ka të reguar që në një rast ka folur për një media italiane, dhe ne unë nuk vëdorë në zjarë, po ndoshta ka qenë në Rai 2 se Rai 3. Rai 2 ka qenë, edhe Rai 3 para 6 vitesh. Dhe më ka thënë ka ndërhyrë Dalema, e ka ndaluar transmetimin e emisionit. Dhe atëherë më ka thënë që Dalema, Lizi, Agaçi, Rama janë gjithë bashkë. Në 9 vjet, kur kam bërë intervistën e parë me Zagani, kam shkuar të takuar në burg, pastaj kur doli, pastaj jashtë vendit kam biseduar pafund me orë të tëra rreth kallëzimeve të tij të shumta, të cilat kur i kemi bërë prezente në Shqipëri, kemi pasur gjithë dynjan kundrën, si i them ne, kur antimafia italiane erdhi në këtë version që publikoi edhe Zagani, atëherë u bën gjithë dynjaja pro, siç ndodh kur vjen mielli i huaj e han, pavarësisht se gatuhet këtu. Para 6 vitesh, Rai 3 është marrë me këtë histori dhe nuk u publikua. Jo, kjo që më ka thënë Zagani në intervistë, unë kam intervistuar në 2021. Ajo është për të gjithuan që u bë pjesërisht. Ajo fundi 2019-s, fillimi 2020-s. U publikua një pjesë. Dhe mos gaboj, ka qenë një gazetar që quhej Valerio Cataldi. Mos flet për të digjitues, aty është publikuar pjesërisht ajo që ai, është ai editur. Ai një seri emisionesh investigative që quheshin Narkotika. Po. Dhe ka pasur njëri nga segmentet e transmetuar ka qenë
në përshtigjet e vdekjes po, në rrugët e Shqipërisë. Besoj ka qenë në Raj 2 në këtë histori. Regjia ka fotografinë e kopertimit të librit, ky është Kataldi. Po. Nuk e di a njihni ju personalisht, jo, por unë e njoh vetëm personalisht nuk e kam takuar. Dhe ky pastaj ka botuar një libër, që sot është libër që gjendet kudo, ku ka treguar përvojat e tij në këto hetime. Pra, ky që shohim në ekran, Valerio po. Narkotika ishte emri i misionit dhe titulli përgjat shtigjeve të vdekjes. E nuk është marrë vetëm në Shqipëri, është marrë edhe natyrisht, por edhe këtu kishte hapësirë të mjaftueshme për të rrëfyer çuditërat që nuk hasen fort në vitet e tjera. E kanë ndër... kjo është Raj 2, besoj. Raj 3 ka qenë me këtë ekip në dy, para 6 vitesh. Për të histori. Dhe nuk e ka transmetuar. E kanë lënë, shty, shty. Ajo që farë prodhuan tani, kanë vajtur të dritani, kanë rifreskuar, le të themi, modalitetet kohore dhe të modit, sepse përmbajtja... Ajo... Si është për të drejtë autorit, për këtë një mash tjetër se pa, sepse... Zagani po ato gjëra, do thotë. Sepse është e vështirë të gjesh një denoncues me një kuraj një guzim të tillë si Zagani. Unë kam gati 30 vite që merrem me histori të dosjeve të Antokos, në ndeshën të pushtetit të krimit të bandave, dhe nga heri them, është i krisur. Por, kjo krisi është e shëndeshme për qytetarët, për ligjin, dhe për ata që duan ta marrin konsiderat, natyrisht. Do vindë një rita që Shqipëria do t'jetë mirë njohëse Zaganit, them Shqipëria zyrtare, që ta kthej me dinjitet në Shqipëri, në vendin e punës, Shqipëria... ja pa fajsin që i takon dhe ndërimet që i takon. Unë e shoh Shqipërinë zyrtare me kujtes problematike. A mendon që është edhe çështje amnezie, nuk është vetëm mungesë e mirënjohjes. Kujtes politika shqiptare e ka kujtesën një përdorimsh. E kuptoj. Do vazhdojmë pak me mediat, sepse një përvojë të ngjashme sipas Zaganit ka edhe me Bildin. Zagani në intervistën që un kam bërë me të, më vjen keq që sot nuk e kemi me Skype për shkak të një problemi familjar. I urojmë ta zgjidhë sa më shpejt. Ai më thoshte që ekipi i Bildit ka ardhur, ka qëndruar një javë në qytetin ku jetoj në Zvicër. Më ka intervistuar, kemi folur me kamera pa kamera, me mikrofon pa mikrofon, kanë ikur, kanë pritur me muaj, nuk kanë transmetuar asgjë, dhe pastaj nuk më hapnin telefonin, nuk më përgjigjeshin asnjë email. Ndërkohë që ne dim që Bildi nisi një hetim të gjatë për manipulimin e zgjedhjeve në Shqipëri, publikoi vetëm një pjesë, pastaj shkoi Rama dhe u ndan si miq. Mund të më shpjegosh? Edhe në këtë histori Dritane ka qenë, le të themi, kontakti i parë me gjermanët dhe për në Shqipëri u ka sugjeruar, rekomanduar që të takojnë me mua. Kam takuar atë, kam qëndruar 2 ditë me... Dhe ke fjallin për dosjen e Dibrës? Po. Me Peter Tiden dhe i kolegë të ti që ishin bashkërisht. Kemi biseduar gjatë para dhe jashtë kamerave. Ishi shumë të interesuar dhe kujtoj një episod me Peter një thash... Kolegi thash, jo si Velje. Si Velje prokuror dhe po. Ishim të tilë, ishim bërte. Thash, ju nuk e njini fuqin financiare, të paligjshme, kriminale dhe të lidhjeve të çuditshme që kanë këta njerëz. Dhe unë, një lloj profecie në bazë por instinkt, ty shohë se këta do të ndërhyjnë edhe kjo. Ja kam thënë këtu pa u bë akoma gjën transmetim. Dhe më thot, Petar i thot, mik thot, a ke ti sot një material që përflet për të bazuar në prova Angela Merkelin dhe unë ta transmetoj pas dite? Tash uroj të jetë kjo njësia e garancisë. Do në sunë se kam materialin që kërkon, po kam të tjera. Të cilët kam rëshurat të qëfar kisha, se gjurur të njërës të tjera, ka katakuar dhe kolik të tjera shqiptarë, ose për jërë qëve. Dhe edhe unë e dhja që ka dhe materialet të tjera përveç atyre që u publikuan. Ata rezistuan më gjatë se gjdo media tjetër, do të thoja, për hirë të vërtetës. U dërëzua në fund? Në fund. Rama ka lobuar edhe në Parlamentin Evropian, edhe në linjat dhe format që a i nje shumë mirë, shkoj edhe në gjyq, ka paditur Bildin dhe ka kërkuar 100.000 euro dëmshpërim. Po gjyqi nuk u bë kur? Unë kam komunikuar me gjykatën e Hamburgut dhe të Frankfurtit për këtë çështje, ku ishin bërë padit për kacet të kryeministit të vendit, dhe gjykata më ka kthyer përgjigje në kohë rekord. Kam marrë përgjigje të tyre dhe më kanë thënë padia që ishte bërë dhe zoti Rama tha është tërhequr nga padia. Përse ishte ndodhur kjo? Avokati i tij Max Prix që paguaj 700 euro. Rama ka thënë që u morën vesh si miq. Jo, nuk janë marrë vesh si miq. Në seancën parapraktike zhvilluar në gjykatë gjermane,
autoritetet e drejtësisë i kanë bërë të ditur profesorit ligjor të kryeministit se provat, faktet e publikuara dhe të papublikuara të medias gjermane, pra, kush është dallimi? Provat janë shumë herë më bindëse se pretendimet tuaja. Rama dhe Vakatiki ishin shkuar me pretendime, duke u përballur me prova në një çështje gjyqësore. Kjo ka qenë, le të themi, mesazhi që ka marrë Rama për të sjellë mirë më vonë, dhe sjellja e mirë jashtë instancës gjyqësore nuk është sjellje ligjore, është sjellje lobingjësh, është sjellje financiare. Pra Rama nuk është ndarë si gentleman, po është nuk, zbythur nga frika, po thoni ju. Është jo. Zbythur sepse do humbiste. Ja kanë bërë të ditur. Ndërkohë që dëmi do ishte më i madh edhe në planin e propagandës. Dhe kam komunikuar edhe këtë episod me Petrin dhe më ka siguruar që dosjen e plotë, nëse Rama ka pretendime të tjera, ta vë në dispozicion. Ka për Juve apo Ramës? Mua, që ta publikoj në Shqipëri. Po pse nuk ju ajo atë dosjen e plotë? Dhe kam publikuar vendimet e gjykatës për pretendimet e pavërteta të kryeministrit. Kryeministri në një dalje televizive duke luajtur me parola leksikore siç e ka zakon kur sikletoset dhe sikulliset, më premtoi se do më çonte në gjyq. Isha shumë i lundur ta bënte, por nuk e bëri. Pra, në rastin e Bildit ju thoni që nuk ka censur ose autocensur. Tash kanë regjistruar më gjatë se të tjerët. Por edhe aty mendoj dhe besoj nga ajo çfarë ndihmë nga kontaktet që kam pasur nga ajo pjesë e përfshirjes në këtë bërje të materialet, edhe aty ka gjëra që nuk kanë dalë. Dhe që ishin vërtet të rëndësishme. Nuk pra, është bërë një marrëveshje nën tavolinë, sepse gjyqi nuk është bërë. Gjyqi, materialet nuk janë transmetuar të plota. Jo të plota, mbas ata kanë çmuar se nuk përbëjnë, le të themi, interes të mëtejshëm për to. Mos ka pasur një zgjidhje jashtë gjyqësore këtu në një marifet nga i lloj vaksinës që më thënë fillim? Dyshoj se po. E dyshoj këtë. Edhe nga komunikimet tjera, edhe informale, le të themi, me gjerman, dyshoj se trusnia dhe presionet kanë ndikuar që gropa e Ramës mos thelloi më tej. Shiko, ne shqiptarët në këndvështrimin tim e kemi zakon ta shajmë veten më shumë se sa na u takon. Ne nxim themi shqiptarët janë të tillë, të tillë, nuk lem gjë pa thënë. Dhe në këtë kuadër themi edhe gazetarët shqiptar janë të gjithë të shitur, të gjithë korruptuar, të gjithë të varur njërin tjetrin. A mendon ti se jemi ne më të këqij se të tjerët apo ne jemi njësoj se të tjerët në Shqipëri dhe në botë, ka të korruptuar, ka të pa korruptuar? Ne nuk e kemi shpjeguar korrupsionin, e kemi kopjuar. Ndoshta e bëjmë më keq se ata, më pak të sofistikuar, ose dalldia dhe babzia e marrëdhënies parasë pushtetarëve, politikanëve dhe shqiptarëve me paranë është diçka më duan ta bëjnë më shpejt se të tjerët, nga që vinë nga një e shkuar, e miruar, duan të vrapojnë të kapin kohët e humbura në çdo drejtje. Dhe kjo na ekspozon më tepër. Edhe se vendi i vogël, edhe diçka tjetër mendojon, edhe një rol i medias së huaj dhe vendeve të tjera që duan të shesë shqiptarët, le të them si bajlozë dëzinjë të krimit, trafikut, por kjo është në raport me popullsinë që ne jemi. Nëse ne marrim tani Ndrangheta, që është një organizatë kriminale me një buxhet me një qarkullim vjetor 60 miliardë euro. Është 5-6 herë buxheti i Shqipërisë vjetor. Sakra Corona, Cosa Nostra, organizata kriminale globale të cilat kanë qarkullime të frikshme të krimit. Natyrisht që avancimi dhe ngritja e mafias shqiptare në tregun evropian dhe amerikan është një shqetësim dhe kjo i ka bërë ndërkombëtarët që të kthejnë kokën nga Shqipëria, sepse ky krim ka shkuar në vendet e tyre, të organizata. Këto para nuk u del Shqipëria për të investuar, më shumë e thjesht. Nuk mjafton Shqipëria që paraja e tyre, 12 miliardë euro që janë këmbyer në çengj në 2023-shin, nuk ke ku të hedhësh në Shqipëri për një vit. Nikola Gratiri, prokuror i Katanzaros, thotë që Shqipëria është Napoli tani, ha. Që Shqipëria, pra trafikantët shqiptar kanë ndikim deri në Amerikën Latine. Sigurisht, grupet shqiptare tashmë janë dorë e parë për të furnizuar në Amerikën Latine në kokainë. I kemi parë të vrasë që bënë në Ekuador, Venezuela, Kolumbi, janë pengje që qëndrojnë ati për ngarkesat. Ka njërës edhe në botën e drejtësisë, që janë pjesë e trafikut, që transportojnë tonelata, kokainë. Procesi i fundit i zhvilluar që vazhdojnë në Belgjik, i hapur më 8 prill, Shqiponja e Zezë, Black Eagle, 20 të pandehur shqiptarë dhe kolumbianë. Kjo është organizata. Me banani ishte dhe atje ngarkesa? Tek tuk në kokain kishtë edhe me banane, ishin nga rkes kokain ku kishtë mbetur rasësisht në një banane, dhe ajo s'jel edhe një lidhje tjetër. Nuk kushe hatu banane, se është gjithë javën në fest. Do të dalë pak të traktari bananeve. Vedëm shpejt duhetem se duhet të hidhem të kthejmë të kjo teorie konspiracionit për kampet të shëngjilit. Artur Sheu është pjesë e grupit drejtues
të asaj të shqipojnë zezë që flitet në Belgjikë që bëhet procesi. Tashmë për cilën? Personi që i ka dhuruar lizit 30.000 metra katror. Lizit. Personi që në Vlorë, nëpërmjet kompanisë Analis, zotruesi vetëm i saj, ka marrë një leje ndërtimi dhe po ndërton brenda në det. Besoj që leje ndërtimi. Ka falë 3 metra katror. Besoj të leje ndërtimi nuk e kanë dhënë, nuk e kanë dhënë Maqedonasit. I kthehemi marrëveshjes dhe emisionit të Rai 3. Pra, kemi Melonin që ka hall të heq qafe ose të bëjë sikur po i heq qafe problemin e refugjatëve të padëshëruar që vinë në mënyrë ilegale, klandestine në Itali. Po. Kemi Ramën që tek e fundi thot pse jo, disa para më tepër. Me siguri ka kompani biznesi që janë të interesuara për të marrë tenderet për ndërtimin e kampeve. Por kemi edhe një personazh të çuditshëm që quhet Beketi Francesco. I famshëm në të gjithë botën për specialitetin e tij, gjyqet fituara me shtetin. Të gjitha shtetet ai vetëm shkon gjyq dhe fiton. Si është rolin e Beketit në këtë histori? Pra, për të rikthyer asaj që thash në fillim, ka një teori konspiracioni këtu? Ka një konspiracion të Erion Veliajt kundër Edi Ramës? Ka një konspiracion të majtës italiane kundër Melonit? Apo ka dhe një gjithë tjetër? Apo ka të treja bashkë? Jo, diri mirë. Vetëm vitin e shkuar në Itali ka pas rreth 150.000 emigrantë. Dhe me 1500 apo 2000 sa do vinë në Shqipëri, kjo nuk është zgjidhja e një problemi italian. Është hapja një shtegu për të bërë sa para më shumë. Se tani, nëse ti nuk zgjidh as 10% të problemit, që janë 15.000 të refugjat, dhe po zgjidh 1%, atë kjo nuk është një marrëveshje për të ndihmuar vendin mik për të kthyer Kosovën siç thotë kryeministri ynë. Është një europiekje dhe një mundësi për të përfituar Meloni në kohë elektorale, Rama në kohë financiare, sepse kur qarkullon 1 miliard euro, ne e dim çu bën ky kryeministër parave. Aq më tepër mbi to nuk do kishte kontroll. Përveç kësaj, besoj që edhe Beketi ka hisën e vet se do t'i marrë ato para, dhe kur i merr në mënyrë të mjergullt, edhe aktorët ndihmues kanë përqindjen pjesën e tyre. Mua më bëri përshtypje nga ndenjat që dëgjova në kontratën midis Shqipërisë dhe Italisë, që do të ketë dy fonde garancie të veçantë, dy llogaritë veçanta bankare, ku do të bëhen derdhje nga pare italiane, të cilat do të jenë si garanci nëse për një arsye ose për një tjetër këstet e parashikuara nuk mbrin në thesarin e shtetit shqiptar. Pse dy fonde garancie? Këtë dëgjuar ndonjëherë kontrata të kësaj natyre me dy fonde garancie? Kjo mënyrë e të bërit të marrëveshjes për të lë shtegun e hapur të dyshimit se ka diçka që nuk shkon për marrëveshjen, por jo për atë që bëjnë marrëveshjen. Ata kanë sajuar vetvetes një shteg, një mundësi ku garancinë ta kenë ata për të marrë paratë që duan. Në të gjithë ata kë kemi parasysh. Por kemi ata kemi, u them kontratbërësit, janë pala italiane dhe shqiptare, Rama Meloni dhe nën kontraktorët e tyre, mund të jetë Beketi, mund të jetë Agaci, dhe ka, këtu ka dhe grupe kriminale të përfshira. Në këtë mënyrë, si është ndërtuar ajo, besoj se edhe ata i kanë gati draftet për të firmosur nëse funksionon marrëveshja. A do të interesonte mafias shqiptare parimisht që të kishte një kamp refugjatësh në Shëngjin? Do ishte më... Unë shoh si fasonëri të mafias të marrëveshja. Fasonëri e? Mafias. E mafias? Po. Malë të porositur. Lëndë e parë, vjen këtu, fillon trafiku sërish, cikli rikthehet. Me këtë ata, do marrë shumë klikime me këtë fasonerinë e mafias. Ja, ata janë refugjatët të fasoneri e mafias. Ata janë të punësuar në këtë histori dhe ortakria e Ramës me botën e ndeshme, ai nuk u thot do t'i hotyre. Mund të jetë një skem e lënë tavolinë prej tyre, dhe e shetë si marrëveshje me Melonin. Pra, këtë e ti këtë dyshim që nga ky kamp do të arratisen në thonjza për ditë, refugjat, do të futen në për furgon, në këtute ne, në për kamion, do të shkojnë në... Të hynë kalashin që lije kërse të vrasin në bugje të sigurisë të lartë. Dhe në fund, do të paguaj Gjermania do, efektin e këtyre, apo jo? Po Gjermania, e Anglia, se nisi të qëllurë... Se Hungaria dhe, si pranoni, ka të në, pëllur kufi. Natyrisht që jo, se... Në ishë Kostavia ta s'duan të rrinë. Ka dhe vetë ofrimet të tjera të Ramës, për njëllat të tjera kampesh. Po, kam pasur në këtë studio aktiviste nga Olon Kalaja, që ka nisur një lëvizje kundër shpopullimit edhe kundër kampeve, i cili më ka thënë në këtë studio që do të ketë një kamp të ri brenda majit në Semën. Dhe unë kam ditur, jo vetëm në Gjada, por në zonën e Bushatit, kanë qenë sa raporte ushtarake, këtë info e kisha për para se të flitej publikisht për këtë marrëveshje, nga njerëz që punonin në, le të themi, në Ministrinë e Mbrojtjes, që kishin dieni për këto detaje. Dhe kjo gjeografi ishte parashikuar nga Rama të popullohej, po pak brëndzato dhe jo si shqemi ne. Dhe
nuk e ka nga dashuria Rama këtë popullim. Nuk e njohim këtë cilësi dhe këtë veti, këtë individi ndaj shtetarëve të tij, por dyshimet, mungesa e transparencës dhe mënyra se si është gatuar aty, nëse ndodh një vepër penale, të presin prokurorët italian, gjyqtarët italian, policia italiane vjen te to, sepse nuk kemi suverenitet për kryer veprime. Ajo është një tokë italiane. Janë nishur italian të ndërtuar në Shqipëri. Edhe paraja, kështu edhe menaxhimi dhe administrimi dhe qarkullimi, shqiptarët vetëm kanë dieni informative se ku është. Aleancë të gjitha qelpsirave, të botës krimit, të botës politikës, shqiptarët dhe të huaj kundër Shqipërisë, kundër popullit shqiptar. Jam në mbyllje të emision, jam minutën e fundit. Pa kokër dyshimi. Basir Çollaku, të falenderoj shumë, por me kaq sa më the, më shtyve që të mendoj që duhet të jesh urgjent i ftuar në këtë emision për të shtjelluar më tej këto tema. Faleminderit për ftesën. Do ta kemi nderin të të kemi sërish? Kënaqësia e imja. Faleminderit shumë. Shpresoj që edhe për ju ka qenë me interes të dashur shikues. Pas publicitetit rikthehemi me pjesën e dytë.